Zhduken fëmijët shqiptar në Britaninë e Madhe, BBC lëshon alarmin. Zhduken 39 fëmijë shqiptar nga kampet ku ishin strehuar pasi mbëritën me gomone në Britaninë e Madhe. Disa prej tyre kanë mbushur 18 vjeç, ndërsa të tjerët kanë qenë nën mosh. Njoftimi zyrtar. 39 fëmijë shqiptar janë zhdukur nga kampet ku janë strehuar pas mbritjes me gomone në Britaninë e Madhe. BBC shkruan se autoritetet vendore kanë marrë deri në 31 tetor, 197 fëmijë shqiptar, 39 prej të cilve janë zhdukur. Ata përbëjnë 20% të fëmijëve emigrant që kanë mbërritur në Britani, të pashoqëruar dhe janë marrë nga Këshilli I Qarkut Kent. Disa prej tyre kanë mbushur 18 vjeç, ndërsa të tjerët janë nën mosh. Shifrat e qeverisë të mbledhura nga BBC tregojnë se 44.122 njerëz kanë kaluar me varka të vogla deri më tani këtë vit, krahasuar me 28.461 të mërkurën që mbëritën në 2021-shin. Kjo kontribuoi në mbipullimin në qendrën e përpunimit Manston në Kent, e cila në një moment mbante më shumë se dyfishin e kapacitetit të saj me rreth 4.000 njerëz.